Vala, Vala Show. Atëherë shikues të nderuar të televizionit First Channel, mirë se erdhët edhe në një emision Vala Mala Show. Sonte prapë një yll të madh, Remzi, MC Kresha. Mirë se erdhe. Mirë se gjitha. Unë jam njëri që kam qef sfidat. Një reality show të shtenë ma shumë me konë pak ma aktiv edhe pak ma i ndërgjeqëm edhe i përgjeqëm një të nkunë në përgjigjet e tua. Vala, Vala Show. Si këmë do nësë një pikë. Tasha e ka pas me gjithë 10 votime, ajo 10 votime one. Edhe si ku më dhon asnjë pikë. Ka pas. Ju lutem gjithë shikuesve të marrin digjitrona nga vetë si na të bëjmë matematike sot tash. Me një pije në dorë nuk u jam dalën me rozanën me nga një birr, po u dal rozana me 100 letër me nga një birr. Unë jam kon poshtë me dy birra. Ja. Vjeket në puthje e kanë çuajt o rababum rababim. A pse gjithmonë femnës ja shëshirin njëri? Vala, Mala Show. Po më sukon për verzë vetë shkum janë tushi. Morë për s'kënde beot burë, tash më shkun të shi. Ashtë të vërtet që mas i do me ishtë të fejurën tënde, ju ke këthy fesë dhe tash falësh 5 hendit. Dhe je do pi dom, pi femnës dhe përshkën, po falësh. Po dha, jo nështë është aksident. Vala, Mala Show. Po hipopi është, si shme thoni, farë parlamenti rrugës. Nëse tem, më respektojnë mu si shëk, ti s'ma shonë mu Musafirin, edhe hasëm nëse e ki. Ja, e, na të nxojmë tënë për burë të mjë. Vala, Mala Show.